Masonal, su. E kanë shumë dropin. Fuck. Go inside. Close the door. Na lujmë me emocione, bro. Na bën halal ma shta se. Lujmë kështu me emocione. Na lujmë me zemër, bro. Qashtu, Leon, paka shumë. Unë në ketë shpirtin e lënë dojna. E ku mbo me ze me bo mark. E ku mbo me ze. Oh my, oh Alim. Me mor lootin tem ti njëherë 10, bro. Po dhe ti 10 me mor tem. O ka vin me mor dropin momentin që vin na i gjujm, okej? Okej. O kthyn. O ka vin? A, me kërë. Tesho, e ka marrë në të dropjen. Push! Më sungut. Edhe tjerë të ka vinë. Franqet kukën. Franqisht. Osu ngut, o ka vinë edhe tjetër ekip. I'm closing the door. Ku mra pak me. E mshilla dirën. Që ta ku metin lima të kip. E ku myt njonin. A krejt dead a veç? Una ta. Krejt dead. Okej, pesho. A me njëherë ki myta? Po, jo ola. Kënë zemi ta. Po me nej, a o ko nëk? Po mene i nuk u konë, po ta njëri Mirë. Ndo për tratë e kena nuk. Oh, fuck. Net, kusht, ku dik? Kudik? Jashta? Mo, jasht! Ma tajde, pritë se jam pion. Hëp të më nëmë pështu, të njëra. Ajde, e qëllim dirin? Himrana! Qëllim dirin! Bravo! Nice! Ma zemër, ma se mdel mo jashtë! Ma, merë këto! Qërë e lësof, merë ishto! Ma se mdel jashtë, kuku, ma se mdel jashtë! Na paska do jashtë! Lim! Që tja telat! Ku fërë të kem pështua? Adi, isho Allah fitore! Alim, shumë gjosa shtu kamera rriti, qërë? Që pikin e 4 kjo ka? Nalo? Një shumë shku pra? Jo njerë, presim! Nisë të 4 ekipa. Yeah, we can do this, don't worry. Disë përmi me kuptu një sen, a komu në laserin që të arme, a? Halim, që ja përshqit laseri? Veç pak të ardhan se së komu, po dalë me marë lutin shpejt! Në adhe që hejte? A ka nëj shield për mu? Po, hajde mërë shield. Elcov, që ku e ki një më mush? Tri i kom? Elcov, hajde poshtë Elcov? Ja, kom lënë Elta tina. Okej, hajde, përdore. Amura. Merë dhe shto, a ka më jashtë? Përdora jo, o, që të më panë, e përdora. Halim, a ka më jashtë? Ki shield, hale, ki po ki shield. Po rëzikoj. A rëzikoj me? Hajt se ti jema i furtë sërë. Ta po gjenë me bom? Rrisë aty e? Tu gjujt jenë? Halim? Ku putën atje? Arjan me sajtën që është i putë se të lakë ju djefim. E vë qi e së në mora! Qyre për para i kim? Të shpija next house? Okej. Ofër kamionit? Në duhet me ndru gjithë shushu në snipe një akum qitë lasen. Pesho. Kullim. I nuk të është një për mas të? Ku për mas? E ki mytë në një? E ku më nuk një. Ku? Pesho. Oh my god! Hajde, Elsof, outside, Elsof! Nish, jashtë, Nel, ti kim, nuk të ro, Nel? Po, në falë, a më që me një mëra? Jo! Oh, bravo! Prej, të kështë vëndë një qështë, nice. E mytë, Alim? Ik. Mi, I'm okay.
sa shumë ka rrugë. Ta në shumë i këti. Ja, mirë, mirë, jam, heç pës tanin. Du me dalë që atë me mytë ta. A e mytë? A ka mo? A ka alo? Edhe një, edhe një, edhe një. E mytë ka. E mytë ta? Ink, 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 po. Bra. Oha. Vri, thalim. Më bësh në frim. A kini pare? A kini pare ish? Tam. Më kanë gjyt, më kanë gjyt, më kanë gyt, ikim, ikim, ikim. Edhe mu, edhe mu. Oh my god, bro. Okej, okay, chill. Hi mrena edhe njerë. Mrena. A kini shield jem? Po, hajtë të tonë 3. Edhe pare të meri. Qysh aty mrapa e kia to. Leja e lësa fatina ta shtë i djemë. Po, po. A po shkojna me blej? Po, shko blej do. Së përdi asë kërë janë mërë këta. Pesho? Po shë gjujtë smoke? E roka. A kemi gjujtë smoke? One e gjujtë, a one për mi blejti ato. Okej. Okay. Blej me dhe mu energji? A ke blej? Kom blej këto, për blej një UAV? O jo jo, blej energjia njërë, alem, s'kem. Blej vamore. Qukuj ki, qukuj ki. Bra, ta zemrë. Gjep për para, kër. Hajde që ka, bra. Hajde darta, net. Eca, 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 eca. Të le djerë, tani. Që, që. Nikon i djema. A të një me reziku t'i shka bashkë. Me mor gjipin. Për ta veç mështë rezikujmë shumë. Jo, e morim gjipin, ajde gjipin, edhe direkt him. Qëra i të nga këshu snipësht? Grajte, ja. Ajde, ajde, ju shrejt, ju shrejt. Go, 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 go. Eset, halim et! Bravo, Lim, që kjo më bëqen. Majt kem, Halim? Nalisht tu? Po just tu, oh fuck, let's go, go, go inside. Ate stu edhe më shrejt dhjen. Se për pora i kem. Mita jashtën. Jo, jo, no, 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 no. Pisho, pisho, pisho. Po që aty të tardin, Halim, më sungut? A e ki ju i vin? Po, a me lëshu? Lëshu ju i vin? Okej. Për balë i kom që ka. A me lëshku këti nga? Jo. Vetë me ditë ku jenë, ma sigur. Mirë, lem, gjipin, ecim. E kem clear. Let's go. Go, go, go. Përveç shkot që në në zonë, dikon. Po, është ta shkojnë. Po, hec. Vujtja, vujtja shprejt. Për para kem një, për para ashtu. Qëraj? Mi është. Nalu? Nalu njerë të dim ka zonë, Alim. Ka, ka, krejt nel të kema. Mujna me shku që dhe një. Ka muj me shku në zonë, hajde, me kjerë, s'kem qështë ndryshe. Merë kjerin, edhe hyp në këtu. Hyp këtu. Dart komandanti. A, GG bro. Kem njerëz aty Alim, e din ti? Ikim, ikim, ikim. Allah në dënje. Për mi kem, afër zhipit, kujdes. Shkojmë gjatë. Nalu? Nalu se s'kem ku më shku mo. A ki ju i visë ki? A, jo. Dhe shtu shpijat që njerë alakat? Tu gjujtë të shpijat? Kostu, kostu, kostu. Ku? Qërë kë? Kostu shpijat, kostu shpijat. Shkon dënë hinë këtu poshtë, o ka vinë? Okej. Se cili me rujt ka një pjesë. Sko për mas, sko për mas, sko për mas, djem. Qërë? Halim, qashtë, rruma diku shpinën, brava. Kem për mas, dardan ki për mas, dardan. Okej, okay, chill, jem shumë pali, du t'mi ngropej, Halim.
Ring rob, gjithë qysh? Ring rob. Qysh tuk u jam une? Kamion. Nësë tani për kamion, lërgë është. Po ka, që të shpija. Hajde një mas meje, hajde shpejt. Jam të ardhë, ok, qërë. Ok. Qërë një kjetër të? Ku? Halim këshu në të majtë. Këshu në të majtë lim. Mra pa diska. One HP. Lim shkojmë zonë. Sa e në të liftu shkojmë zonë? Kim djohë. Edi. Mushu dardi. Bravo. Qëra aty në djathë të kinjo, të shpija ofër, ta shdel për shpijs. Të i cover them. Oh, what the hell, bro, që s'ke që e hit. Qëra ofër? Pesha. Qërë mrapa me? Hadi i bojnë pusht ati. Jo, e s'kin të shpija mrena. Hadi. El sof, i kik shpete. Shui, e presim shtu të isa gjen zona. Down. Edhe një që t'ja ki flash ati shka. Ka dhe në kjerë. Për bol e ki njo. Spotet. Na kanë po, e di. E ka bori but. Rivala, që i bjen. Që në altë e... Ok, më nëjse në altë. Po me se majtë e bërë kaune, se ta një më dalojnë në vodë. Flash? What is that? Oh, gaz, asë... Down one. Down all. One more down. Down all. Let's go. Hillum, shpejt, Dardan. Zona mërë. Dardan mërë. Hec. I'll stop the bleeding. Super ball. M'kan nuk afet. Fuck, bro. Ku është? Hajde hillum. Hec fosht. Kdo ajde, nuk vi atje. Ok, I've got you. A ki me mjep heal? Hajde shpejt. Që ku ti këmë drop? Offer kem? Vish pak. Për fora i kem? Fisho. Run, get to the zone. Snipe shpia. Dë, qërë. Qërë atje. Chill. Që të diku na? Iki këse zona ini. Fuck. Moje shto, së më së më rrënë zonë. I myta. Bra. Hajde. Snipe, në kem snipe shpia ko, Dardan. Ku? Për balla të shpijat atje. Kështu që shpijat kodrës na. Hajde shpijim kodrës. Vesh pa ka ben. Pesho një. Info, ok, coming. Pesho. Down. Hit. Ok. In mena, të e bori vat. E kom në. Bra. Down. What the hell? A komo? Po pesho një mazgurit. Ok. Down. Ajë, anë, me hëllë bërë. Down. O, GG. A ko që ne molim? Qëraj? O, njësë. I see him, për pora. Ta përvejta jeni krejt, 2-2, 2-2 njëre. Nuk ka nuk, hajde hillum, nuk se mundesh. Shui. A ki asë? Ja, po. Yes, kom. Ka jenë mërë?
Down. Oh my god, bro. GG. Who's daddy here? Who's daddy here, bro?